Përshëndetje gjithë, faleminderit që jeni këtu sot. Spari, duke qenë se dita sot filloi me një ngjarje të rëndë, dua ashtu siç kam bërë privatisht me drejtuesit e Top Channel edhe me drejtuesit e policisë edhe koordinim me prokurorin, dua që t'ju shpreh publikisht një keqardhje thellë dhe një solidaritet me Top Channel dhe sidomos me familjen e të ndjerit, i cili humbi jetën në një akt të paprecedent. Kështu që gjithë inkurajimi i këtij qyteti që unë drejtoj është për policinë dhe prokurorinë që të hapin sa më shpejt një përgjigje për një akt të tillë të rënd, që ndodhi në territorin e Tiranës, ku një seli e rëndësishme, një prej mediave më prestigjioze në Shqipëri, ka zyrat e saj qendrore. Ndaj dhe mezi presim që të kemi një lajm për policisë e prokurorisë dhe kanë gjithë mbështetjen tonë dhe zgjidh solidaritetin për Top Channel dhe kolegët e medias dhe të fjalës lirë që punojnë në këto institucione dhe në kushte ku shpeshherë ajo që thonë has kundështi dhe në disa raste dhe reagime barbare si ai që pam sot. Ndërkohë ky reagim ose ky prononcim nga selia e Partisë Socialiste bëhet për të njoftuar që sapo kemi mbyllur dorëzimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të gjithë qarkun e Tiranës, për këshillat bashkiake dhe kandidatët për kryetar bashkie, si për Rogozhinën, për Vorën, për Kamzën, për Kavajën dhe për Bashkinë Tiranë. Ndërkohë sapo kemi dorëzuar edhe listën e këshillit bashkiak të qytetit Tiranës, një listë e cila do të sjellë vërtet një energji të re edhe një angazhim të jashtëzakonshëm nga djemtë dhe vajza, nga profesionistë, nga ata që kanë një barë me eksperjenca, po nga ata që përfaqësojnë brezin e ri për Bashkinë e Tiranës. Spari dua të falenderoj të gjithë ata kolegë që kanë qenë pjesë e këshillit bashkiak, një situatë e pazakont mandati 19-23, ku opozita braktisi detyrën, shumë për atyre që ankohen sot, në fakt duhet ta kishin marrë vendin e tyre në këshill bashkiak, të kishin mundësi 4 vite t'i adresonin dhe jo të kujtoheshin në fushat. Megjithatë, nuk jam këtu që të bëj llogari të kundërshtarit, jam këtu që të flas për këtë skuadër që kaloi me sukses disa nga vështirësitë më të mëdha që ka pasur Tirana jonë, siç ka qenë situata e pandemisë dhe tërmetit, ka marrë vendime jashtëzakonisht shpejta për ndërtimin apo për mënyrën se si është menaxhuar qyteti, kështu që për të gjithë kolegët e këtij këshilli bashkiak 2019-2023 vetëm mirënjohje, vetëm respekt dhe vetëm falënderime. Një pjesë e tyre do të vazhdojnë në këshillin e ri, me një pjesë tjetër do të vazhdojnë bashkëpunimin jo vetëm Partinë Socialiste, por edhe në angazhime të tjera publike, kështu që i falenderoj me sukses, po ishte vetëm fundi i një etape, ndërkohë që do të vazhdojmë me projekte të tjera me secilin prej tyre dhe dua t'i falenderoj publikisht për mirëkuptimin. Një pjesë e tyre zgjodhën që t'ia lënë stafetën një brezi më të ri, një pjesë tjetër zgjodhi që të ketë angazhime të tjera, ndërkohë që i falenderoj për mirëkuptimin dhe ata që nuk do të jenë tek kjo listë. Siç e keni parë, lista e Këshillit Bashkiak Tiranës, sidomos në këtë mandat, u ezaurua pothuajse gjitha dhe me rezervat që kishte, jo vetëm prej mungesës së opozitës, por edhe prej faktit që Këshilli Bashkiak i Tiranës është një parlament i vogël i Shqipërisë, është në fakt parlamenti i kryeqytetit, ka prodhuar një pafundësi talentesh që kanë vazhduar pastaj në qeverinë qendrore, kanë vazhduar në parlament, kanë vazhduar në institucione të tjera dhe ky është edhe një shembull konkret se si Partia Socialiste këtë fidanishte që quhet Këshilli Bashkiak i Tiranës e promovon dhe shikon aty histori suksesi për vazhdimsinë e qeverisë së vendit edhe partisë më të madhe dhe më serioze në vend. Duke qenë se jemi partia më e madhe dhe më serioze në vend, nuk presim mesnatën për pazar apo kompromise të fundit apo për hamendësime, kemi qenë prej kohësh të përgatitur për këtë ditë, ndaj dhe para se të mbyllet orari zyrtar në KQZ në orën 5, ne kemi çuar gjithë listën tonë. Ajo që do të shikoni në këtë listë është se ne duam të vazhdojmë bashkëpunimin e jashtëzakonshëm që kemi pasur me qeverinë e Edi Ramës, që qëllon që ka qenë dhe ish kryetari i Bashkisë së Tiranës. Ka shumë njerëz, sidomos ata që kandidojnë, të cilët e duan Bashkinë e Tiranës dhe argumenti për cilën e duan është se me këtë mund të rrëzojnë qeverinë. Ne nuk e duam Bashkinë e Tiranës për të rrëzuar qeverinë apo për të bërë konflikt apo për të prodhuar sherr, e duam që të bashkëpunojmë me qeverinë dhe prej këtij bashkëpunimi të prodhojmë rezultate në Tiranë. Prej këtyre bashkëfinancimeve të prodhojmë projekte në Tiranë. Prej kësaj harmonie Tiranës të shkojnë punët vaj. Të shohësh qeverisën si instrument për të shkatruar një qeverisë tjetër është besoj gafa më e rëndë që mund të ndodhi në politikë. Ndaj edhe për gjithë qytetarët mesazhi ynë është ne kemi sot një listë e cila mishëron këtë bashkëpunim sikur përpara të qeverisë Republikës së Shqipërisë me Bashkinë e Tiranës. Qeveri që na u gjen në ditët e vështira, sigurisht të tërmetit dhe të pandemisë, e qeveri që na gjen dhe sigurisht edhe në projektet e mëdha ku ne i bashkëfinancojmë, siç kemi bërë tek pazari, siç bëjmë në projektet e UNAZ-s, siç po bëjmë tek piramida,
tek rindërtimi i shkollave dhe një pafundësi projektesh ku qeveria e Tiranës dhe Bashkia e Tiranës kanë një dakordsi të bashkëfinancimit. Kjo është arsyeja pse një pjesë të zëvendës ministrave, ministrat nuk lejohen të jenë në Këshill Bashkiak, një pjesë madhe të zëvendës ministrave do t'i kemi në Këshill Bashkiak, janë zëvendës disa zëvendës ministrë të brendshëm, zëvendës ministra të jashtëm, zëvendës ministra të sporteve, zëvendës ministra të ekonomisë, zëvendës ministra të infrastrukturës dhe të shëndetit dhe unë besoj që ky raport midis qeverisë qendrore dhe qeverisë lokale do të mishërohet me praninë e shumë zëvendës ministrave të rinj, të cilët do t'u japim një mundësi edhe në jetën parlamentare dhe në avokatinë e qytetit që të përfaqësojnë interesat e Tiranës. Kështu që shumë emra si Romina Kuko, Megi Fino, Julian Hodaj, Endri Hoxha, Antin Bonati, Violca Brau, Besart Kadia, Enio Civici dhe disa tjerë, listën e plot u kanë çuar kolegët e medias, do t'i shkoni si antar të arçëm të Këshillit Bashkiak. Ne parashikojmë që do të kemi sigurisht e mirëpres rikthimin e opozitës. Në fakt rikthimi i opozitës në Këshill Bashkiak më ndihmon mua të pari, sepse jam i sigurt që ka plot gjëra që mund të bëhen ende më mirë. Ndaj dhe rikthimi i tyre është i mirëpritur. Po ndonjëherë marrëdhënia me opozitën nuk ka qenë gjithmonë për të mirën e punës. Në pjesën më të madhe, sidomos 4 vitet e fundit, një pjesë e opozitës është angazhuar të na bllokojnë rrugë me protesta pa sens dhe bllokime punimesh si ato tek 5 maji. Një pjesë e opozitës, siç ka qenë rasti i kombinatit, na ka bllokuar në mënyra juridike, duke kërkuar masa bllokimin në gjykatë dhe duke ndërprer shumë projekte siç ka qenë rasti i kombinatit. Ndaj dhe një theks të madh ne do të kemi tek skuadra jon juridike dhe debatet tona juridike në Këshillin Bashkiak, kështu që shumë kolegë që përfaqësojnë dhe juridikisht Partinë Socialiste, si Eridian Saliani, Plaren Dreca dhe një skuadër e madhe juristësh do të jenë antar të Këshillit Bashkiak për ta mbajtur fokusin tek ligjshmëria dhe për të siguruar që këto pengesa të herpaseshme që i vinë ndërprerjes punës sonë nga rrymat opozitës që mendojnë që duke bllokuar punën mund të ecin përpara, do të kenë edhe një përballje me juristët tanë. Ekonomia është jashtëzakonisht e rëndësishme për Tiranën, ne shumë shpejt do të prezantojmë planin tonë për zonën e lirë ekonomike, për zonën e lirë teknologjike, disa pole të tjera punësimi, siç është në zonën e Kasharit dhe kombinatit një pol, apo dhe në disa sipërmarrje të tjera që Bashkia e Tiranës ka treguar që mund t'i bëjë edhe më mirë se sa privati. Ndaj do të përforcojmë skuadrën tonë ekonomike, jo vetëm me përfaqësues të biznesit, si drejtuesit e Biznes Albania Luan Bregasi dhe disa kolegë tjerë që vinë nga sipërmarrja, zëvendës dekania e ekonomikut, e fakultetit ekonomike Leva Bajrami do të bashkohet Këshillin Bashkiak dhe duam të sigurojmë një raport shumë më të drejtë me botën akademike, po sidomos me theksin tek ekonomia, gjithmonë më shumë është ekonomia pjesë e bisedave dhe aty duam të orientojmë edhe vendimarrjen e Këshillit Bashkiak. Ndërkohë Tirana këtë vit është qyteti europian i sportit, kështu që njerëz të mëdhenj edhe njerëz me një kontribut real në qytetin ton, si Redi Jupi apo zëvendës ministri i sporteve Endri Hoxha do të jenë pjesë e këtij kuadri për të treguar që i kemi dhënë vëmendje edhe në Këshill Bashkiak këtyre titujve, jo vetëm si tituj simbolik, po si një pjesë e mentalitetit të ri që po inkurajon Tirana, e aktivizimit, e sporteve, jo vetëm në terren, aty ku ne kemi bërë një pjesë madhe të palestrave dhe të gjitha investimeve sportive, jo vetëm në aktivitetet e shumta që po mikpriten në Tiranë, po sidomos në Këshillin Bashkiak, në parlamentin e qytetit ku duam të japim sportit një rol edhe të më të rëndësishëm. Për herë të parë do të kemi Këshill Bashkiak përfaqësues të komunitetit rom, Saad Kazanxhiu, përfaqësues të tjerë, shoqërisë civile dhe aktivistë që vijnë nga disa organizata të shoqërisë civile. Ky është një qytet i të gjithëve, dhe i romëve, dhe i egjiptianëve, por dhe atyre që kanë ardhur nga të gjitha cepat e vendit, për treguar që ky nuk është një qytet racist, ky qytet nuk i ndan njerëzit në të ardhur edhe në vendali, ashtu siç jam krenar për shumë Tiranë dhe Babaden Bashki dhe në Këshill, ashtu ky qytet duhet të përfaqësojë të gjitha grupet etnike, po sigurisht edhe të gjitha rrymat atyre që vijnë nga Kuksi dhe Tropoja, do të shikoni shumë përfaqësues të tyre aty, ashtu dhe nga jugu i vendit, për treguar që Tirana kozmopolite është një Tiranë e të gjithëve. Ne as nuk taksojmë ata që hyn në Tiranë, as nuk përbuzim ata që ndoshta nuk kanë leje rrit në Tiranë, por janë sot kontribus me taksa dhe si qytetar të rinë dhe dinjitos Tiranës e kanë bërë qytetin më vital dhe kanë shtuar ekonominë dhe diversitetin e Tiranës sonë. Ndërkohë, duke qenë se viti që sapo lan pas Tirana ishte kryeqyteti europian i rinisë, ne kemi listën me moshën më të re që kemi pasur ndonjëherë në qytetin e Tiranës. Mosha mesatare e listës sonë është 35 vjeç, që i kemi dhënë mundësi një pjesë madhe të aktivistëve që kanë qenë
në mandatin e kaluar që të vazhdojnë dhe të shërbejnë, duke qenë se sapo kanë filluar karrierën e tyre, ndërkohë kemi përdorur listën dhe për të promovuar një grup të jashtëzakonshëm djemsh dhe vajzash që janë aktivizuar në jetë publike, që kanë lënë shenjë në shumë prej sipërmarrjeve ose iniciativave që kanë bërë në qytetin tonë, ndaj dhe dua që kjo listë përfaqësoj moshën reale të qytetit. Ky është një qytet i trimve, të rinjt janë ata që masivisht kanë përqafuar ndryshimet në qytet, ndaj dhe më vjen mirë që mosha mesatare, po dhe pjesa më e madhe e listës përbëhet nga djem edhe nga vajza të rinj. Sigurisht një pyetje që lindër sa është parashikimi ynë, ne nuk do të kemi 100% të këshillit bashkiak, dhe në fakt në demokraci kjo është një gjë e mirë. Nuk ishte faji ynë që një pjesë e opozitës u largua nga këshilli bashkiak, por tani qartazi të 62 anëtarët nuk do të jenë më të Partisë Socialiste. Duke parë sondazhet që janë bërë nga kompani ndryshme, nga televizionet dhe media ndryshme, qoftë edhe ato tona të brendshme, me një margjin prej 56 deri në 58%, duke pas parasysh që ka dhe shumë parti që tentojnë të futen këshill bashkiak, por nuk kapin rezultat, kësisoj ulin dhe pragun për tjerët, ne parashikojmë ose të paktën kemi një qëllim për të synuar 40 mandate në këshillit bashkiak, çfarë do të na jepte mundësinë për të përdorur mandatet, siç e thashim në fillim, për të bashkëpunuar me qeverinë dhe për të bërë punë, dhe jo për të kërkuar mandate për të rrëzuar qeverinë dhe për të sabotuar punë, ashtu si po kërkohen mandatet në Tiranë. Ndaj të ftesa për gjithë qytetarët është shikoni ata që punojnë, shikoni ata që janë serioz dhe nuk bëjnë gallat apo populizëm me fushatën, shikoni një skuadër që nuk e braktis as këshillin bashkiak, as bashkinë me urdhra partie, shikoni ata që ishin në ditët e vështira, siç ishin pandemia dhe tërmeti, dhe nëse do të shikoni për këta personazh, do t'i gjeni në listën e anëtarëve të Këshillit Bashkiak të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Faleminderit dhe juroj shumë sukses.